për të shkëtur bulevardi nga Banga deri te Parku Rinia. Jemi vendosur për të dhënë bujqësisë ato që nuk e dhanë rilinjve. Dashuria për Korçën është shumë më fortë se çdo motiv tjetër. Mirëmbrëma, takohemi përsëri së bashku në studion e televizionit Korça në emisionin Zgjedhje 2017. Sonte në këtë emision të drejt për drejt jemi me kryetarin e degës Partisë Demokratike, zotin Andrea Mano, i pesti në listën e kandidatëve të Partisë Demokratike për qarkun e Korçës. Zoti Mano, mirëmbrëma dhe mirë se ardhët në emisionin Zgjedhje 2017 në televizionin Korça. Mirëmbrëma Tonin, ju falenderoj për këtë ftesë. Si po shkon fushata? Mirë, shumë mirë. Shumë mirë, një fushat ndryshe nga herët e tjera, një fushat më qytetare, më qetë, më thjesht, një fushat derë më derë, një fushat me takime me qytetarë dhe s'ka si tjetë ndryshe kur në një situatë kaq të rënduar ekonomike, në një situatë kur gjithçka ka shkuar keq ekonomikisht, nuk mund të pretendosh që të bësh një fushat se kundër janë bërë vitet e tjera, me shpenzimet më dha, me mitingjet më dha, por ne kemi preferuar që të jetë fushat shumë e thjesht, e cila adresohet tek hallet e qytetarëve, tek problematika e qytetarëve, tek kontaktet drejt për drejta me qytetarët, tek shtrëngrimi i duarve me qytetarët, dhe besoj që po ecën shumë mirë. Kur thatë thjesht, një fushat tillë është duke bërë vetëm Partia Demokratike apo edhe forcat e tjera politike të përfshira në këtë fushat? Me thënë të drejtën, unë nuk kam pasur kohë të ndjek fushatën e forcave të tjera politike për arsye të agjendës, po me sa kam parë dhe partitë e tjera janë më modeste në bërjen e fushatës. Besoj që LSI-ja është pak më agresive në këtë kuptim, por besoj që është një fushat qytetare nga gjitha partitë dhe është më e qetë dhe është më afër qytetarëve këtë radhë. Kur thatë LSI-ja është pak më agresive, çfarë kishit parasysh? Jo, thjesht mendoj që ka një lloj agresiviteti ndoshta në poster apo në takimet që bën. Kjo haset në zona rurale, sepse të paktën në qytet në një gjë tillë nuk e shikojmë. Kryesisht në fshat. Aty ku dhe presioni i kësaj force politike sipas jush është më i madh ndaj votuesve apo jo? Normalisht, Tonin, ne sot duhet që fjalën presion mbi votuesit duhet ta heqim fare nga fjalori jon. Aq më shumë jemi vitin 2017, jemi pas 27 viteve demokraci dhe nuk mund të konceptohet dot që mund të ketë presion mbi votuesit. Por fatkeqësisht në zonat veçanta kjo ndodh, kryesisht në zonat rurale, ka presion, ka shantazh mbi votuesit për të votuar një forcë politike apo një forcë tjetër, përjashto Partinë Demokratike, sepse unë që po drejtoj këtë fushat dhe unë që kam marrë përsipër gjithë barën për degën e Korçës, në asnjë moment nuk do të gjendet asnjë qytetar Tonin dhe ju ftoj ju dhe televizionin tuaj të bëj dhe vëzhgimet e veta, të cilit mund të kërcënohet apo mund të intimidohet për të dhënë votën për Partinë Demokratike me forma dhe mjete të cilat të kalojnë komunikimi qytetar. Atëherë, nëse ka pra një lloj presioni, një lloj sondazhit, kush po e bën këtë? Partia Socialiste, Lëvizja Socialiste për Integrim apo forcat e tjera politike? Ka një lloj presioni, kryesisht në fshat, ka individ të ndryshëm të partive politike të cilët kanë shkuar në për familje të ndryshme në fshat, sepse ne jemi në Korçë Tonin dhe njerëzit ku shkojmë i takojmë dhe normalisht i takojnë gjitha forcat politike, po sigurisht që dhe në vendet ku shkojnë të nesërmen ata kontakte që kanë me ne e tregojnë këtë presion. Pra njerëzit janë bërë më të zgjuar sot dhe ka njerëz që lëvizin kryesisht natën dhe kryesisht njerëz të cilët po mundohen ta prishin këtë fushat elektorale. Ne i kemi evidentuar, ata janë evidentuar, i është bërë me dije prokurorisë, i është bërë me dije policisë, i është bërë me dije organeve të tjera të shërbimit informativ. Pra ka njerëz që shkojnë natën në fshat për të tentuar, për të blerë votën, për të bërë presion mbi banorët, kryesisht në zonat të varfra. Cilat forcat politike, zoti Mano? Por për arsye etike më lejonit mos e them, e kam thënë aty ku duhet, por po e them edhe një herë, ekzistojnë dhe sot individ të veçantë, të evidentuar sot, po e them edhe një herë, një pjesë prej tyre janë dhe biznesmen të Korçës dhe ndoshta edhe të rrethinave të vet, të cilët po them edhe një herë kanë tentuar dhe tentojnë të shkojnë të bëjnë presion mbi qytetarët për të blerë votën e tyre. Dhe kjo është shfaqja më e shëmtuar që mund të ndodhë Korçës, siç e shihni, të paktën këtë radhë pas marrëveshjes historike që është bërë në datën 18 maj, ne kemi arritur që të kemi një fushat shumë të qetë dhe kjo
falë dhe qeverisë teknike dhe ministrave teknik që është krijuar, pasi kjo e ka tensionuar situatën, e ka bërë që gjithë secili nga forcat politike të mos përdori më presionet e mëdha që përdoreshin mbi administratën, jo se ato nuk janë, por janë, kuptohet, më të shtrënguara, do më thënë më pak në dukje, nuk janë siç kanë qenë më parë, por e thash edhe një herë, unë dua të dënoj veprimet që po bëhen këto ditë dhe do të bëhen dhe ditë e fundit sipas informacioneve që ne kemi, sepse ju e dini që Partia Demokratike ka strukturat e vetë të shtrira në çdo cep dhe bilet deri në vendet më të thella të Korçës. Dhe sigurisht ne na vjen informacioni për çdo lëvizje që bëhet, për çdo targ makine që shkon, për çdo individ me makinë vet apo me makina të ndryshme që shkojnë për të kërcënuar njerëzit dhe për të bler votën, blerje e cila parashikohet që në 2 net e fundit jetë në mas të madhe nga këto parti. Zoti Mano, unë po kthehem pak mbrapa, pra tek ajo që ju e niset tek pjesa e blerjes e presionit natën. Të paktën në rrethin e Devollit edhe kryesuesi i listës Partisë Demokratike, unë kam qenë i pranishëm si gazetar në disa prej takimeve që zoti Bereshi ka zhvilluar në Miras, në Bitinsk, në Hoqisht, aty ku edhe ai kishte këtë lloj shqetësimit, pra ju kërkon të votuesve të bëjnë kujdes nga njerëzit e natës të cilët vinë dhe ju bëjnë presion në këto orë të vona. Atëherë, nga një anë Partia Demokratike ka shqetësim një gjë të tillë, nga një tjetër Partia Socialiste ka shqetësim. Atëherë, cila forcë politike është kjo që lëviz natën pra? Sepse unë nëse edhe vetë në këtë moment edhe redaksia pra e emisionit, nëse mund të shkojmë te njëri prej inserteve, nëse mund, se në fakt ne kishim planifikuar insertet e tjera për hir të së vërtetës, por duke qenë se ju paskeni të njëjtin shqetësim me Partinë Socialiste, atëherë cila forcë politike është kjo që lëviz natën? Nëse e keni këtë lloj duke ruajtur sigurisht edhe etikën, por tani unë për arsye etike nuk doja ta thoja, po nëse po ma thoni, ne kemi evidentuar njerëz nga Lëvizja Socialiste për Integrim, të cilët lëvizin natën, por edhe nga PDU-ja në Devoll, të cilët po bëjnë të njëjtën gjë, pra partia Çame në Devoll, kandidati vet po bën të njëjtën gjë, duke bërë presion njerëzve dhe duke përdorur lekët për të bërë presion për të marrë votën, pra PDU-ja në Devoll, por këtë gjë ka bërë edhe LSI-ja në rrethinat e Korçës dhe në Maliq. Se mos në Maliq kjo është shumë e theksuar, po dhe në Korçë ndodh. Dhe unë po ju them këtë gjë, nderuar Tonin, që ne i kemi evidentuar, ne i dim kush janë njerëzit, kemi çuar informacionet aty ku duhet, na është dhënë garanci që të gjitha njerëz janë në kontroll dhe në vëzhgim të rrept nga policia, janë në vëzhgim nga shërbimi informativ, sepse thash marrëveshja e arritur në 18 maj me bekimin dhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, si qëllim ka pasur këtë gjë, të heqë përfundimisht presionin që bëhet votuesve, presionin që bëhet gjithë njerëzve të cilët për një arsye ose një tjetër, për një vend pune që kanë, apo dhe për një arsye apo një tjetër, mi premtim që mund të kenë nesër, të shkojnë të shesin votën për një sasi të caktuar lekësh. Dhe po e them edhe një herë, po mundohem që ti paralajmëroj, sepse kjo marrëveshje historike ka bërë me dije ose ka vendosur një standard të ri. Nuk ka më dënim me gjob, apo nuk ka më procese që mund të harohen në çështjen e blerjes së votës, por blerja e votës, personi që do të tentoj të blerë votën, apo qoftë edhe nga denoncimi që do të bëhet nga qytetari që shkon dhe i bëhet presion për të blerë votën, dënohet minimalisht, pra direkt dënohet me burg 1 vit dhe maksimalisht deri në 7 vjet. Kështu që unë dua t'ju bëj thirrje këtyre personave të ruajnë qetësinë, të bëjnë një fushat qytetare, si kundër po bëhet këtë radhë, të paktën po flas për Korçën, dhe me sa di unë nuk ka pasur asnjë incident dhe unë uroj dhe shpresoj që të mos ketë asnjë incident, por të jenë të bindur që strukturat e partive në qoftë se do të provokohen, pra në qoftë se do të shohin njerëz të cilët do të shkojnë të blejnë votat në fshatra të ndryshëm, ndoshta dhe në lagjet të caktuara të qytetit, do të ketë një reagim maksimal. Zoti Mano, ne me të gjithë kandidatët që kemi patur në studion e këtij emisionit, pra në televizionin Korça, emisionet ose me saktë bisedat i kemi ndarë në 3 pjesë. Ne në fakt hymë në fushat, por unë doja të vija edhe një tjetër tek pjesa e parë e emisionit që ka të bëj me kandidatin. Sonde jemi me kryetarin e Partisë Demokratike, i pesti në listën e Partisë Demokratike pra zotin Mano. Atëherë, të lutem, edhe për teleshikuesit, edhe për votuesit korçar, kush është Andrea Mano? Andrea Mano është një djalë që ka lindur dhe shëritur në Korçë,
Kam mbaruar studimet e mia gjimnazi në Rajqi Qirinxhi, më pas kam vazhduar studimet për biologji kimi në Fakultetin e Shkencave në Tiranë. Më pas kam bërë 2 studime pas universitare, 2 mastera, master të nivelit të parë për shkenca politike dhe më pas master të nivelit të dytë po për shkenca politike. Jam i martuar me 2 fëmijë dhe jam i nderuar që jam pjesë e listës së Partisë Demokratike, të listës së vitit 2017 të Partisë Demokratike dhe e vlerësoj shumë dhe e çmoj besimin që kryetari ka vendosur për të më përfaqësuar dhe mua në listën e këtij viti për Partinë Demokratike. Zoti Mano, në çfarë rrethanash jeni gjendur në politikë? Dhe kur ka ndodhur kjo, në çfarë viti? Herë e parë ka qenë në 91-shin. Ka qenë në 91-shin, pikë së pari në atë kohë jemi përfshirë pa dashje, me thënë drejtën, pra na ka marrë përfshirja studentore, kam qenë pjesë e asaj nate të 8 dhjetorit kur për herë të parë dolën studentët dhe protestonin për drita dhe ka ndodhur përplasja e famshme e ditës së diel të nesërmen tek ambasada amerikane sot apo ishte ambasada italiane, dhe më pas jemi përfshirë tek protestat dhe tek grevat që çuan në rrëzimin e bustit të diktatorit, dhe për herë të parë në Partinë Demokratike tek konvikti jon ne jemi përfshirë në shkurt, në mos gaboj, në shkurt e 91-shit, kur kemi mbushur formular dhe një peticion që vinte konvikt në konvikt për të bërë pjesë e Partisë Demokratike. Në mënyrë aktive? Më pas, po? Jo, aktive si student. Unë po them, jemi përqendruar në mënyrë aktive jo, aktivisht më pas unë kam mbaruar universitetin, duke qenë thjesht pjesë e studentëve dhe Partisë Demokratike, pa ndonjë angazhim në strukturat në Tiranë të rëndësishëm, por thjesht në qytetin studenti. Më pas jam larguar, kam emigruar në Greqi dhe kur jam kthyer për të bërë biznesin tim në qytetin e Korçës, jam angazhuar në vitin 2000 aktivisht, pastaj më pas në politik dhe vazhdoj që nga viti 2000 dhe deri sot 2017, për 17 vjet kam qenë pjesë e politikës aktive në Korçë. Në një moment keni patur pra zgjodhet një forcë tjetër politike, jo Partinë Demokratike. Po, në një moment, në vitin 2000 ka qenë një lëvizje reformuese që në Partinë Demokratike për të qenë pjesë e partisë e PDR-s që ka qenë atëherë. Unë kam pasur dhe fatin dhe nderin që të zgjidhem dhe kryetar i asaj partie në atë kohë. Ka qenë një eksperiencë shumë interesante dhe një eksperiencë që mua më dha shumë besim dhe optimizëm, sepse kam kandiduar në vitin 2005 dhe kam gjetur një mbështetje të jashtëzakonshme nga njerëzit në qytetin tim. Ka qenë përvoja ime parë, eksperienca ime parë, por gjithmonë ideja ishte që pavarësisht sepse ne kemi qenë forca aleate dhe kemi qenë bashkë me Partinë Demokratike, gjithmonë synimi dhe zemra ka qenë tek PD-ja derisa e arritëm atë për të shkrirë bashkë për të qenë pjesë e Partisë Demokratike në vitin 2009. Në çfarë vitit keni ardhur në krye të Partisë Demokratike deri nga Korçë? Kam ardhur në vitin 2014. Dhe pra keni këto vite jeni në krye të kësaj force? Kam 2 vjet e 3 vjet afërsisht që jam në krye të kësaj force për degën e Korçës. Zoti Mano, lista për të tjerët, pra lista e kandidatëve për deputet në qarkun e Korçës për të tjerët, e theksoj, ka qenë shumë e kontestueshme, ndofta nisur edhe nga fakti sepse në këtë listë ekzistuese duke ju përjashtuar ju, të gjithë tjerët kanë pak kontribut në degën e Partisë Demokratike, por edhe në Partinë Demokratike të qarkut të Korçës. Në fakt, ka patur kontestime edhe brenda Partisë Demokratike të qarkut të Korçës për këtë listë? Jo, nuk e besoj. Tani, lista e Partisë Demokratike ka qenë produkt i një nisme që kryetari Basha ka nisur që në muajin dhjetor, ku secili nga anëtarët e Partisë Demokratike, po dhe nga qytetarët e Korçës, kishte të drejtë që të propozonte deputetin që ai mendonte që mund ta përfaqësonte. Dhe ka pasur në mos gaboj vetëm për Korçën mbi 300 apo 400 propozime që kanë erdhur nga individë të ndryshëm, dhe sigurisht që të zgjedhësh në një numër kaq të madh deri në pra të zgjedhësh 11 nga 200 apo 300 veta, apo ndoshta edhe më shumë, sepse kanë qenë dhe propozimet online për cilat unë nuk është se kam informacioni se sa mund të ketë shkuar, por kanë qenë shumë. Sigurisht që ka dhe kontestimet e veta për ata që mendonin se mund të ishte dikush apo mund të ishte dikush tjetër. Ajo që mendoj është që është një listë kurajoze, është një listë të cilin kryetari Basha është munduar që të gërshetoj përvojën politike të individëve të cilët kanë një mbështetje politike dhe organizative
në qendër, me individ të rinj të cilët i afrojnë rishtas politikës, me përvojën akademike, e cila është më së nevojshme për t'i dhënë imazhin e qytetarisë listës së Korçës. Do besoj që është një listë interesante, dhe më duket që është një listë shumë e mirë me të cilën qytetarët korçar mund të gjejnë brenda vetes të riun e devotshëm, i cili do të ecin politikë, përvojën disa vjeçare të Partisë Demokratike në organizim dhe në kontribute, jeta akademike, qytetaria korçare mund të gjejë veten e vet, dhe besoj që është një listë shumë e mirë, e cila do të provohet në fundit se sa mbështetje do të marrë në Korçë. Kur thatë do provohet, çfarë patet parasysh? Do të provohet, pra do të matet rezultati që ne do të marrim në Korçë. Në fakt, herë të tjera, të paktën kryetari i Partisë Demokratike të degëve ka qenë më i respektuar për sa i përket renditjes. Kjo gjë nuk ka ndodhur me ju. Pra, nuk ka shku më poshtë tek vendi i tretë, jeni në vendin e pestë. E keni pritur për të qenë kaq poshtë apo për të qenë pak më lart? Jo, nuk e shoh respektin tek unë kisha më tepër tek institucioni, tek vendi i kryetarit. Shiko, Toni, në politikë ka disa strategji politike që ndiqen, dhe këto strategji vendos kryetari. Për sa kohë ai është zgjedhur një antar një vot, pra ka marrë vot besimin maksimal të qytetarëve, ka dhe të drejtën dhe përgjegjësinë e zgjedhjes të listave, dhe sigurisht taktikat i vendos ai. Nuk është e vërtetë kjo, sepse herën e kaluar kryetari i partisë ka qenë përsëri pesti në listë në zgjedhjet e vitit 2013 në mandatin e dytë. Unë nuk e shoh këtë gjë problem. Për mua bile jo vetëm 5 personat apo 6, po të 11 janë zgjedhur për të qenë pjesë e një ekipi i cili plotëson njëri tjetrin në atë masë e cila është e nevojshme për të përballuar një fushat. Pra, gërshetimi i të rinjve, i përvojës, i organizimit, i jetës akademike, i njerëzve që janë më impulsiv, siç është Ervini për shembull në Maliq, ka bërë që kjo të jetë një listë shumë e mirë, që unë mendoj që është një listë interesante, e cila në fund të fundit shpreh dhe thelbin e asaj që po ndodh në Partinë Demokratike, dhe ajo që po ndodh në Partinë Demokratike pas humbjes të vitit 2013, e cila ka qenë një humbje shokuese për gjithë ne, ka qenë hapja totale Partisë Demokratike, ka qenë afrimi i të rinjve dhe i të rejave të cilët donin që të kishin shtëpinë e tyre, pra donin që të ishin në shtëpinë e tyre në Partinë Demokratike, i jetës akademike, i atyre të cilët donin që të investonin në politikë, pasi kishin qenë të suksesshëm në jetën akademike. Pra është gërshetim, është një miks i gjithçka që po ndodh në Partinë Demokratike, dhe unë them që është një listë shumë e mirë, sepse në fund të fundit gërsheton filozofinë e kryetarit Basha për të rinovuar, për të hapur, për të afruar në Partinë Demokratike gjithë ato shtresa apo gjithë ata njerëz që ndoshta deri dje janë larguar nga Partia Demokratike ose nuk ju është dhënë një mundësi më shumë. Në fund fundit, lista e dashur tonin është një mundësi për gjithë secilin për treguar veten e vet. Shiko, unë kam vërejtur diçka. Ju dëgjova dhe ju tani këtu në studio janë pak më përpara. Kam vërejtur që Valentina Duka, pra, e cila është e para në listën e Partisë Demokratike për qarkun e Korçës, e shikoi televizë në Korçë edhe në takime derë me derë, siç thoni ju, me 2 bashkëpunëtorë të afërt saj. Nga ana tjetër, ju thatë se unë jam duke e udhëhequr, nëse shprehem saktë kështu, fushatën elektorale të degës së Partisë Demokratike të Korçës. Kjo vjen se keni pak besim tek Valentina Duka, apo sepse ka qenë një strategji që duket lëviz vetëm pa qenë mbështetur nga pjesa tjetër? Jo, përkundazi. Nuk di sa isha saktë në këtë përcaktim, apo shumë i nderuar që listës tonë është bashkuar një akademike si zonja Vali, një intelektuale e shkëlqyer me një përvojë të jashtëzakonshme në fushën e saj, një zonjë e cila është marrë dhe më parë me politikë në Partinë Demokratike, pra nuk është herë e parë që merret sot politikë. Ne na jep nder fakti që Vali është bërë pjesë e kësaj liste. Ajo që unë thash është që kryetari i partisë ka dhe peshën e organizimit të fushatës dhe të drejtimit, sepse në fundit ka të bëjnë me gjithë strukturat e Partisë Demokratike, dhe në çdo fushat pesha i bie kryetarit të partisë. Pra, unë kam këtë detyrë dhe nga roli tjetër që kam si kryetar partie. Sepse nëse unë shikoj, pra tek Partia Socialiste është zoti Peleshi ai që udhëheq fushatën elektorale të kësaj force politike. Nga ana tjetër, Lëvizja Socialiste për Integrim është Edmond Paneriti, ai duke qenë i pari i kësaj liste, ai që udhëheq fushatën elektorale të kësaj force politike. Për të ardhur deri tek Libra, pra është ai që është në krye tek Partia Demokratike, duket ju e njihni më mirë situatën, e njihni më mirë terrenin, për këtë arsye
Po i them edhe një herë, unë veç, me sa di unë, edhe zoti Peleshi nuk është kryetari i partisë këtu, as zoti Paraliti nuk është kryetari i partisë. Dhe për këtë arsye, me qenë në listën e Partisë Demokratike është vendosur dhe kryetari i Partisë Demokratike, dhe kjo është risi, kryetarit Partisë Demokratike i bie dhe pesha tjetër e organizimit dhe menaxhimit të strukturave. Pra, thash dhe njerë, Vali e cila i sjell imazhin e vet, sjell energjinë e vet, ka bërë një punë të shkëlqyer në këto javë të fushatës, dhe fakti që del më shumë me pak njerëz, kjo është strategji e vendosur nga shtabi i Partisë Demokratike, nuk ka lidhje me faktin që duhet vënë më shumë apo s'ka njerëz për të shkuar më shumë, ka të bëjë në lidhje me një strategji që në lagjet e vjetra të qytetit të Korçës, në ato ku Vali kërkon që të hyjë dhe shtëpi më shtëpi, t'i takoj, ne kemi menduar që është më etike që të mos ketë një grumbull njerëzish nga mbrapa, sepse ajo ka shumë qejf që të shkojë të bisedojë dhe brenda në shtëpi, të kontaktojë njerëzit, dhe nuk do të ishte etike që ta presin njerëzit jashtë, mendimi jon kështu ka qenë pak në strategjia, dhe është zgjedhur që Vali të shoqërohet nga 2 apo 3 persona, nuk ka qenë se ka shoqërohet vetëm një person, pra 2-3 persona kryesisht pedagog që e shoqërojnë, dhe ne kemi menduar që në këto lagje strategjia e vajtjes derë më derë është më efikase dhe është më mirë me më pak shoqërues se sa ç'mund të ndodhi në lagjet e tjera, të cilat shoqërimi bëhet në masë më të madhe. Për shembull, nëse ta shihni Valin para 2 ditësh në lagjen 4, në lagjen 14, në lagjen 15, ka pas mbi 70 apo 80 vjeta që shoqëronin, pra është çështje strategjie elektorale që ne kemi menduar për të zhvilluar fushatën në Korçë. E kuptova. Ne gazetarët kemi patur një shqetësim gjatë kësaj periudhe me Partinë Demokratike të paktën Korçë, edhe kolegët të tjerë e kanë si shqetësim. Keni patur pak prani të mediave, të kamerave gjatë kohës kur ju jeni marrë me fushatën elektorale të forcës tuaj politike. Pse ka ndodhur kjo? Pra, prania kamerave nuk ka qenë, ose me sa kamerat nuk kanë qenë të pranishme gjatë gjithë kohës në fushatën tuaj elektorale. Ka qenë një kërkesë juaj mos me pas kamera, keni pas frikë sepse ka patur persona të cilët nuk kanë dash praninë e kamerave për shkak se mund të kenë një vend punët, apo çfarë arsyesh kanë qenë? Mua nuk më rezulton kështu. Kur në shtabi qendror i cili drejton fushatën i dashur Tonin, artohet dhe një strategji elektorale e cila tek ne ka qenë e tillë që në takimet të cilat jepet mesazhi nëpërmjet medias, pra takimet e mëdha, takimet që bëhen në lagje, takimet që bëhen në fshatra, në çdo fshat, të paktën në grupimet që ne bëjmë, fshatra që kanë dhe popullsi, kamerat kanë qenë prezente, unë nuk e di që nuk kanë qenë. Me sa di unë gjatë 3 javëve, në 2 javëve të fundit mos gaboj, apo 3 javëve, në çdo ditë kanë qenë kamerat në takimet që kemi bërë. Por strategjia jonë ka qenë e tillë që ne nuk kemi preferuar këtë radhë, dhe ta thash dhe pak më parë, në një kohë kur situata ekonomike është jashtëzakonisht e rënduar, kur njerëzit po përpiqen me mishe me shpirt se si ta nxjerrin muajin, tani ne ti bombardojmë me 4 apo 5 aktivitete në media se të gjitha mund të bëheshin. Ne na është dukur që këtë radhë do të ishte më e thjeshtë dhe do të ishte më qytetare që ne të pozicionohemi tek qytetarët nëpërmjet medias me 2 takime në ditë, dhe gjithë pjesa tjetër e takimeve, siç e thash njëherë, është strategjia jona për të takuar, për të shkuar fshat në fshat, derë më derë, dhe sigurisht që kur ti shkon derë më derë dhe fshat më fshat, nuk ka rëndësi dhe nuk është e nevojshme për të marrë kamerën, vetëm në ato raste kur ti do të japësh një imazh thjesht që po shkojnë dhe po dalin. Nuk ka qenë kjo detyra jonë këtë radhë, pra është ndryshe nga gjithë fushatat që kemi bërë. Kështu e kemi gjykuar, rezultati do ta shohim se si do të jetë më pas. Se si keni punuar. Zoti Mano, ju duke qenë se jeni edhe kryetar i degës Partisë Demokratike të Korçës, njërazi dhe i 5 një listë pra të kandidatëve për deputet. Partia Demokratike gjatë gjithë kohës ka qenë shumë aktive në deklaratat e veta për sa i përket investimeve të realizuara në bashkinë e Korçës. Edhe gjatë fushatës ju merreni me këto investime të realizuara. Për të gjitha investimet jeni kundër apo? Pikë së pari ne kemi qenë kundër investimeve. Kemi qenë kundër hedhjes të lekëve në disa vepra të cilat ne i quajmë që për qytetin edhe mund ta anashkaloheshin në momentin që qyteti ka probleme më të mëdha, në momentin që qyteti ka probleme sociale, dhe kemi menduar dhe kemi dhënë alternativën tonë që më mirë këto lekë, dhe kjo ka qenë dhe gjua ime që unë kam përdorur gjatë takimeve të mia, po edhe në Këshillin Bashkiak. Pra nuk jemi kundër investimeve, e kam thënë dhe në Këshillin Bashkiak të gjë, kam thënë dhe kryetarit bashkisë, jemi kundër rrugës në të cilat shkojnë këto investime. Pra shkojnë
sipas mendimit tonë, për më shumë luks dhe më shumë fasad dhe nuk shkojnë për të atje ku qyteti apo qytetarët ka nevojë. Për shembull, unë kam qenë personalisht dhe kam thënë dhe publikisht në Këshillin Bashkiak, e them dhe sot, që kam qenë kundër investimit për rreth 3 milion euro të kullës së Korçës bashkë me rregullimin apo rrethinat për rreth, për investimin rreth 3.2 milion euro që po i bëhet qytetit Korçës duke ndryshuar vendodhjen e bashkisë të qytetit, për ta çuar bashkinë e qytetit tek biblioteka, për të hequr bibliotekën që aty, për të çuar Pallatin e Kulturës tek prefektura, për të lëvizur prefekturën. Pra gjithë kjo lëvizje që kushton gjitha rreth 3.2 milion euro, për mendimin ton dhe si forcë politike, po dhe për mendimin personal, duket luks i tepruar në një moment kur situata ekonomike është jashtëzakonisht e keqe, kur ka me qindra mira familje të pastreja që kërkojnë një vend për t'u streuar, dhe ne kemi dhënë opsionin ton, apo për 1.2 milion euro që është bërë për rregullimin apo për ngushtimin e rrugëve në pjesë të caktuara të qytetit, dhe opsioni jonë është ky që këto 8 apo 10 milion euro, të cilat idhen për të bërë kullën, për të ndryshuar zyrat, për të ngushtuar këto rrugët, do të ishte më eficiente për të ndërtuar pallate, të cilat këto do t'i shërbenin qytetarëve. Dhe ne mendojmë me një llogaritë thjeshtë me 10 milion euro, nëse ne do të investonim diku në 10 apo 11 pallate, gjithse cila prej cilave mund të ketë 30 apo 35 apartamente, ne mendojmë që është më mirë që 10 milion euro të idhen për të bërë 500 apo 600 apartamente për të pastret, po marrë vetëm një pikë të kësaj, se sa t'jetë kulla, t'jetë ndryshimi zyrave apo ngushtimi rrugëve. Dhe është më mirë që këto lekë të mund të idheshin përderisa ekzistojnë për të subvencionuar, po marrë një rast tjetër, fermerët, apo për të dëmshpërblyer fermerët e Dvoranit, fermerët e Voskopit, fermerët e Devollit, të cilët si vjet janë dënuar, ndoshta edhe nga në një formë të tillë, themi nga natyra, për të mos pasur prodhime. Pra më mirë që këto 10 milion euro mund të jepeshin këtyre fermerëve dhe të dëmshpërbleshin ata, se sa të ndërtoheshin, të bëheshin këto ndërtime që janë. Sepse unë mendoj dhe ky është mendimi im, që qytetarët e Korçës mund të jetonin fare mirë dhe pa kullën, dhe pa zyrat e bashkisë që ndryshojnë, dhe pa ngushtimin e rrugëve apo disa projekte tjera të cilat kanë marrë miliona euro, por që nuk kanë një impakt drejt për drejt në jetën e qytetarëve. Do të them dhe pazari, sigurisht pazari ka qenë për mua një masakër tjetër më vete në dy aspekte, po të mbaroj një këtë pikë e parë që thash. Pra këto 10 milion euro, pra kemi menduar më mirë të jepen atyre të cilët kanë nevojë dhe që rregullon jetën e atyre qytetarëve, ka nevojë fermerët dhe që rregullon jetën e fermerëve në faktin që ose për arsyeën se ata nuk kanë me çfarë të investojnë vitin tjetër. Dhe të imagjinosh që janë me mira fermerë, janë 3200 hektar, të cilat nuk kanë sot asnjë mbështetje nga shteti. Ne kemi dhënë ofertën tonë që këto lekë do të ishte më mirë të përdoreshin atje se sa përdoreshin tek kulla, zyrat apo ngushtimi i rrugëve. Për sa i përket pazarit tonin, qëndrimi ka qenë i saktë dhe ka qenë i drejt për drejt. Kam qenë kundër lëvizjes të bizneseve të pazarit në atë formë që është bërë nga Bashkia e Qytetit, në një formë të dhunshme. Kanë qenë rreth 150 biznese, të cilët janë lëvizur pa dëshirën e tyre, janë informuar shumë shpejt, pra shumë herët për të lëvizur biznesin e tyre. Kam dhënë dhe propozimin tim që nëse donte vërtet Bashkia ta bënte këtë gjë, mund t'u linte 2 vjet kohë apo 3 vjet kohë që bizneset të programonin mallin që kishin blerë, të gjenin vendin e përshtatshëm, të programonin dhe biznesin e tyre, sepse gjë më e vështirë në biznes është ndryshimi i vendit të tregtimit. Pra kam qenë kundër kësaj, por nuk kam qenë kundër investimit të pazarit për të zbukuruar pjesën e vet, pra fasadën. Por tani të investosh miliona lekë për fasad dhe të hedhësh 1500 veta, të cilët mbajnë pra 140 biznese, nga të cilat përfitojnë të ardhur rreth 1000 apo 1500 veta në rrugë, ndaj kësaj kam qenë dhe jam përsëri kundër. Atëherë, siç e thash edhe në fillim të emisionit, ne kemi edhe 4 inserte, por i lutem regjis, nëse do bëjmë një shkapërcim të lehtë. Kalojmë pra tek inserti numër 3, ku Niko Pelleshi flet për pazarin, dhe rikthehemi përsëri në studio me zotin Mano në emisionin Zgjedhje 2017. Duhet ta them që restaurimi i kësaj trashëgimie kulturore, që është pazari i vjetër i Korçës, është më i madhi i kryer ndonjëherë në Shqipëri, mund ta them pas Butrintit, por që nuk është kryer me kontribut buxhetit të shtetit.
Kështu që jemi shumë krenar, por në të njëjtën kohë duhet të jemi edhe mirënjohës ndaj kontributit të qeverisë shqiptare, të kryeministrit Rama, i cili e ka vizituar shumë herë pazarin, sepse është një sfidë e përbashkët për të ndërtuar një projekt, le të themi, një akupunktur në trupin e Shqipërisë, akupunktur kulturore, që do të shërbej pastaj si model për restaurimin e trashëgimisë të mrekullueshme që Shqipëria ka në fshatra dhe qytete nga veriu në jug. Zoti Mano, ky është mendimi i Peleshit. Ju vazhdoni të keni mendim ndryshe. E respektoj, jo, unë nuk pash diçka ndryshe, thash e respektoj mendimin e Zotit Peleshi, thash që ne jemi pro investimit, por mënyra, po e them edhe një herë, se si u gjet dhe mënyra e largimit të bizneseve për çuar aty 10 apo 15 biznese, për ne kjo është e dëmshme dhe e dënueshme. Atëherë, vim tek inserti i parë ku Zoti Peleshi flet për Muzeun e Artit Mesjetar. Është një tjetër investim. Gjithmonë kemi synuar që në Korçë të ndodhin gjëra që janë më të mirat në Shqipëri. Edhe këtë ritëm duam të mbajmë dhe në të ardhmen. Kemi sot muzeumin më të bukur në Shqipëri. Muzeu i Artit Mesjetar është absolutisht më i bukur në Shqipëri, një nga më të bukurit në rajon, i nominuar para pak muajsh për në konkursin e faqes më të madhe, portalit më të madh të arkitekturës në botë, Arkdeli, për ndërtesa më e bukur në botë. Nuk ka fituar, po edhe fakti që u rendit krahas pak qindra ndërtesave të vitit 2017 në botë, për ne është një, jo thjesht edhe vetëm një nder, por është një promocion i shkëlqyer. U rikthyem në studio, por do t'i lutemËrgjis, kalojmë edhe tek një insert tjetër, pra që ka të bëjë me muzeun në Gjon Milit, dhe kthehemi përsëri pra në studio në bisedë me Zotin Mano. Kemi bler 240 fotografi shumë të çmuara të Gjon Milit, kemi rikonstruktuar shpilën rumune, kemi siguruar një financim nga TAP, a kompania konsorciumi TAP, që dua ta falenderoj. Jemi gati për të filluar ndërtimin e muzeut unikal në Shqipëri, që padyshim do të jetë arsyeja që shumë vizitorë, jo vetëm vendas, por sidomos të huaj, do të vinë në Korçë për ta vizituar, sepse është i rrallë, është unikal edhe në botë, nuk ka një muze të Gjon Milit në botë. Jemi rikthyer pra përsëri në studio. Zoti Mano, Muzeu i Artit Mesjetar. Keni qenë më të rezervuar për sa i përket kritikave. Mendofta unë nuk më rezulton se keni qenë kaq të ashpër sa për investimet e tjera në Korçë për këtë muze. Është e vërtet apo? Po, kjo është e vërtet, po tani për mungesë modestie, unë do t'ju them që kam qenë një nga njerëzit që kam lobuar për të bërë ky muze, dhe unë nuk e di se ku ka diçka këtu për të thënë. Jo, do të thënë unë e kishim më tepër në kuadrin e investimeve të realizuara. Kam lobuar për të bërë ky muze. Kur keni qenë prefekti, është dhënë premtimi në vitin 2011 në Krishtlindjet, në Pashkën e vitit 2011, ku ka qenë dhe kryeministri i vendit, dhe është premtuar Imzot Joanit që ne do të investojmë dhe do të pra flasim për 2011, dhe nuk e di se kush çështja për të krenuar sot për muzeu, ideja është lindur... Për të krenuar Partia Socialiste e kështu fjalën. Pikërisht. Ideja është dhënë nga Partia Demokratike, është gjetur një financim në atë kohë nga qeveria greke në bashkëpunim me qeverinë shqiptare, pra me mbështetjen e qeverisë shqiptare, dhe ka filluar investimi, bile nga informacione që unë kam nga kolegu im, nga zoti Karamelo, aty janë investuar edhe 600.000 euro nga qeveria greke, pra lekët janë gjetur nga qeveria greke. Ne kemi qenë iniciatorët e ndërtimit të këtij muzeu. Ka filluar të ndërtohet që në vitin 2011. Po kishte metur në mes të rrugës për hir të së vërtetës. Ja, këtë po mundojmë të them, pra ideja ka qenë jona, premtimi ka qenë joni, fillimi i ndërtimeve dhe ndoshta 50% e ndërtimit është bërë gjatë qeverisë Partisë Demokratike, dhe sigurisht që nuk mundet që investimet që nisin qeveri të mos mbarohen në një qeveri tjetër. Por po e them edhe një herë, nuk e di se ku është çështja për të krenuar, se gjithçka ka qenë ide po themi Partisë Demokratike, po u thash, dhe emja personale, po dhe me mbështetjen atë kohë të kryeministit, që është premtuar publikisht, dhe unë juftoj që të vendosni insertet e Pashkëve të vitit 2011, mos gaboj, ku është thënë që ne do të ndërtojmë Muzeun e Artit Mesjetar. Sepse edhe kërkesa e metropolitit ka qenë për të liruar kishën, pra atë ku ishin. Ka qenë kërkesa që në vitin 2009-2010
dhe kur unë kam qenë prefekt, kam bërë takimet e mia me Mitropolitin dhe i kemi premtuar që kjo do të lirohet dhe do të ndërtohet muzeu dhe për këtë arsye thash edhe një herë, ka filluar ndërtimin atë kohë. Sigurisht që është mbaruar, e përshëndes faktin që u mbarua në këtë kohë, por nuk ka asnjë arsye për të mos për të mos e përshëndetur, sepse po e them edhe një herë, nuk e di sa i vërtet është fakti, po nga zoti Karamelo është përmendur vazhdimisht në takimet që ai bën si një formë shkelje në bes, po themi, nga qeveria aktuale, e cila nuk ka pranuar që për 600.000 euro që ka investuar shteti grek, të paktën të vendosej një plak ku të thuaj që këtu ka kontribuar dhe shteti grek. Është vendosur deri në momentin e fundit nga çfarë më shtën, dhe pastaj kryeministri i vendit ka kërkuar që të hiqet ajo plak dhe kjo ka krijuar sigurisht një lloj tensioni ose një lloj po themi shkelje të besës që ata e quajnë, sepse me thënë të drejtën, kur një shtet kontribon dhe kur dikush jep financime, minimumi për të vendosur një plak duhet ishte. Gjithsesi ky është vendimi i kryeministit Rama, po e them edhe një herë, ky muze është ideuar, është filluar, është piketuar nga në kohën e qeverisë së Partisë Demokratike dhe sigurisht mua më vjen shumë mirë që sot është realitet që ky muze i është bashkuar Korçës dhe më vjen shumë mirë që në vend të atij muzeu, atje ku ka qenë muzeu, në ato kushte jashtëzakonisht të keqia, ku mbaheshin ikonat të një vlere të pallogaritshme, do të ndërtohet nga e para kisha e Mitropolis, një kishë e cila ka pasur histori të veçantë për qytetin e Korçës dhe vlerat veçanta, ashtu si kundër e ka dhe kisha e Shëngjezhit, e cila fatkeqësisht nuk ju kthye nga bashkia e qytetit dhe nuk ju është kthyer besimtarëve dhe qytetarëve korçar nga qeveria në këtë mandat, por jam i bindur dhe shpresoj që në vitet në vazhdim do të gjendet çdo lloj mënyre, do të negociohet çdo lloj mënyre që edhe aty të rikthehet kisha e Shëngjezhit. Që të thotë, domethënë ajo bashki ose me saktë zyrat e shërbimit të bashkisë do të largohen? Që do të thotë zoti Tonin, në vendet e shenjta, në vendet të cilat kanë një lloj historie, në vendet të cilat historikisht kanë qenë të kulteve, të feve dhe këtu jam e kam thënë në Këshillin Bashkiak, unë jam për të kthyer çdo tokë gjithë besimtarëve musliman për të ndërtuar xhamit e tyre atje ku ka pasur xhami, çdo tokë të gjithë besimtarëve Bektashin për të ndërtuar teqet atje ku ka qenë teqe, sepse këto vendet i nderuar tonin janë dhe vendet të bekuara dhe nuk është thjesht ndërtimi i objektit, por është dhe toka në cilën ndërtohet dhe sigurisht që janë për të kthyer besimit ortodoks çdo vend në të cilën ka pasur kishë përfshirë dhe kishën e Shëngjezhit. Përfshirë dhe kishën e Shëngjezhit. Unë e kam thënë dhe në intervistat mia që do të loboj dhe do bëj maksimumin tim që ajo kishë të ndërtohet përsëri aty ku është, pavarësisht faktit që sot po të bëhet një ndërtim i panevojshëm, një shkatrim i vlerave kulturore të qytetit. Imagjinoni që ka qenë kisha e cila ka qenë Shëngjezhi, ka qenë ëngjëll mbrojtës i qytetit, nëse ju keni parë nga historia, ka qenë kisha ku është shuguruar fanoli dhe kisha në të cilën është meshuar për herë të parë në gjuhën shqipe. Pra, për këtë arsye imagjinoni ne që duam që të vinë turistë në Korçë, imagjinoni se sa shumë turistë do të vinë nga gjithë Shqipëria, po dhe nga jashtë për të parë kishën thash ku është meshuar për herë të parë shqip në Shqipëri. Për këtë arsye, kishën ortodokse. Për këtë arsye unë mendoj që rikthimi i kësaj kishe komunitetit ortodoks, po dhe gjithë qytetarëve korçar, se ne fatmirësisht, po ta keni vënë re, ne i festojmë bashkë. I festojmë bashkë Pashkët dhe me besimtarët musliman, festojmë bashkë muajin e madhnueshëm të Ramazanit, kisha nderin për shumë të isha një iftar para disa ditësh në medreseja dhe e falenderova shumë përfaqësuesit e medresesë që na ftojnë bashkë dhe jemi bashkë të gjithë besimet. Kam qenë në teqen e Melçanit, kam qenë në teqen e Turanit dhe ndjehemi shumë mirë kur shkojmë të gjithë bashkë dhe i festojmë gjithë bashkë të festa, nuk ka arsye sepse ne të mos mblidhemi bashkë, të bëjmë një marrëveshje që gjithë këtyre komuniteteve, pavarësisht se cila parti është në pushtet, t'u rikthejmë pronat. Nëse ju kam kuptuar drejt, zoti Mano, me pak fjalë. Në momentin kur Partia Demokratike do të jetë në pushtet, pra do ketë edhe qeverinë, ju mendoni se aty nuk do të kemi më zyra shërbimish të bashkisë, por do kemi kishën e Shëngjezhit, pra do të ndërtohet kishë? Unë mendoj që në vendin ku ka qenë kisha e Shëngjezhit, sado vite që të kalojnë, ju e patë se si rodhën ngjarjet. Ka qenë bibliotekë, u ndryshua biblioteka dhe tani po bëhet bashki. Në momenti që u ndryshua biblioteka, pra u ndryshua destinacioni, normalisht duhet të ishte kthyer kishës aq më shumë kur është kërkuar nga komuniteti ortodoks. Gjithsesi,
vitet mund të kalojnë, nuk e di pas sa kohësh mund të ndodhi kjo. Pra ju jeni për jam i bindur që në atë vend është më mirë për qytetin, është më mirë për historinë e qytetit që ti rikthehet komunitetit ortodoks, siç jam i bindur që çdo truall që i takon komunitetit mysliman dhe komunitetit bektashin duhet i rikthehet një orë më parë. Është e vetmja mënyrë tonin, apo dhe komunitetit katolik, sepse këtu megjithëse mund të ketë pak, dhe komuniteti katolik ka pronat e veta, ka një pronë pak dhe unë jam dhe dua të loboj me çfarë do lloj mundësie që të kem, pas një dallim fetar, që të paktën atë që ndodhi në vitin 67 dhe që prindit tanë nuk arritën dot ta ndalojnë, të paktën në këtë kohë ne t'ja u kthejmë komuniteteve. Jo, me qenë se edhe ju më përmendët pak pjesën e pronës të besimit katolik. Unë, duke qenë se i përkas këtij besimit, bëjmë dije se në Korçë, në qendër të Korçës, mbrapa ish degës Partisë Demokratike, sot pronë e konsulatës greke, ka qenë dikur madje që në vitin 1924 kisha katolike në Korçë. Atë pronë të cilën nuk ja kanë kthyer akoma as institucionin lokale, por edhe tjetër. Në çështje e kaluar, kjo duket ne kemi shumë pak respekt me sa duket për pronat e komuniteteve. Ne të bëjmë diçka tonin, pavarësisht se çfarë ka ikur, ne të paktën dhe unë besoj tek politika e re, tek njerëzit që vinë pa pasur shumë mbi peshën e tyre dallimet fetare apo dallimet kam më tepër tek pjesa e pronës, dallimet midis komuniteteve, jam i bindur që çdo komunitet dhe shiko, ka të drejtën e Zotit për shumë e rëndësishme kjo do të vendosë një paqe sociale. Pra nëse ti i garanton çdo komuniteti, të gjitha pronat ja kthesh, sepse në fundit ato kanë qenë prona të tyre. Kanë qenë prona ku kanë qenë xhami, kanë qenë prona ku ka qenë teqe, kanë qenë prona ku ka qenë kisha për besimin katolik dhe ortodoks, dhe unë nuk gjej asnjë logjik sepse mos ju kthehen këtij komuniteti. Kështu që le të vendosim ne një marrëdhënie dhe një marrëveshje të shpëtojmë nga pesha që kemi marrë ndër vite duke ju llaboruar dhe duke ju marrë pronat komuniteteve ndryshme fetare. Okej, e quaj edhe të mbyllur këtë pjesë. Ndërkohë, përpara se ne të kalojmë në pjesën e tretë pra të këtij emisionit që ka të bëjë me Republikën e Re, zoti Mano. I lutem regjis, kalojmë pak momente reklam dhe rikthehemi përsëri në studio. Duaj që fëmijët e mi të lumtur, të drejtë dhe punëtor. Duaj që fëmijët e mi të rriten me respekt ndaj familjes. Duaj që fëmijët e mi të jenë krenar për punën tjetër. Unë punoj në Abibank. Unë punoj në Abibank. Unë punoj në Abibank. Unë punoj në Abibank. Abi, një bank, një familje. Kur bëhet fjalë për shëndetin, në mendje më vjen vetëm një emër: Klinika Mjekësore Kristi, e vetmja certifikuar me ISO 9001-2008. Analiza laboratorike, biokimike, hormonale, bakteriologjike dhe imunologjike. Klinik stomatologjie, kardiologji, endokrinologji, gastroenterologji, fibroskopi dhe kolonoskopi, neurologji, reumatologji, onkologji, ORL, ginekologji, alergologji, pediatri, ortopedi, imazheri, ekoskaner dhe grafi për të gjithë trupin, urologji, okulistik, vizita, lente, xhama dhe syze të gjitha llojeve, nga markat më të njohura në treg. Farmaci, medikamente cilësore dhe mati të tensionit falas për pacientit. Klinika Kristi 2, tani edhe në Pogradec. Apliko tani për kartën e pacientit dhe përfiton nga ofertat. Klinika Kristi, gjithmonë pranë jush. Jemi rikthyer përsëri pra në studio me zotin Andrea Mano, kryetari i degës Partisë Demokratike të Korçës, njerëzi i pestë në listën e kandidatëve për deputet të qarkut të Korçës. Zoti Mano, një ditë më parë unë kam qenë në zyrën tuaj të shtypit dhe kam marrë programin e Partisë Demokratike për hir të së vërtetës, shumë flet palosje,
një program që duket ju e keni përgatitur për ta shpërndarë për të gjithë qytetarët e qarkut të Korçës dhe jo vetëm. Janë disa pikat programi, po sjarin s'është i gjithë program. Sigurisht, ato që janë më të prekshme ose më saktë që kalojnë drejt për drejt edhe tek votuesi. Republika e re, ekonomi e fortë, e nesërme, e sigurt. Kështu thuhet. Apo jo? Po. Diçka më shumë? Republika e re është ajo për cilën ne kemi bërë për 90 ditë protest në Tiranë. Kemi bërë 2 mitingjet dhe protestat më të fuqishme ndoshta të 27 viteve të fundit, sepse kemi besuar që sistemi aktual, politika aktuale, rregullat aktuale të lojës janë të vjetruara tashmë dhe vendit i nevojitet një shpresë e re, i nevojitet një politikë e re, i nevojitet një republikë e re. Çfarë është republika e re me pak fjalë? Është një sistem rregullash. Një sistem ligjesh, është një kushtetut e re, është një mënyrë e re e të zgjedhurit të individëve nga populli, të deputetëve nga populli, të kryetarit të bashkisë, mënyra si përzgjidhet, e presidentit nga populli, një kodiri zgjedhor, pra një mënyrë e re e llogaridhënies të deputetëve që do të zgjidhen nesër në Republikën e re, të shkarkimit të deputetëve brenda mandatit të tyre, të shkarkimit të kryeministrit brenda mandatit të vet, nëse si mban premtimet, të shkarkimit të kryetarit të bashkisë brenda mandatit të vet. Pra është një mori ligjesh dhe është një shpresë e re për këtë vend për të mbyllur një faqe 27 vjeçare të funksionimit të Republikës të vjetër me të mirat dhe të keqjat e veta, por që i dashur toni në çdo moment ne kemi të nevojshme të përqafojmë diçka të re dhe Republika e re është shpresa që po i vjen qytetarëve shqiptar për të nesërmen. Të gjitha këto bën të mundura edhe pas asaj marrëveshje të arritur mes kryeministrit aktual të vendit Edi Rama dhe liderit të opozitës Lulzim Basha. Ajo marrëveshje është vetë Republikë e re. Pra është pjesë e Republikës së re, është hapi i parë për Republikën e re, që ç'do të thotë? Do të thotë që njerëzit të votojnë të lirë, njerëzit të kenë kurajin që të mos u bëhet presion, mos kërcënohen, që ministrat të mos i përdorin varësit e tyre për të shkuar në fushat, që mësuesit mos shkojnë të shantazhuar në mitingje apo në takime, por të shkojnë dhe të votojnë apo të marrin pjesë ose jo sipas zemrës së tyre, që askush të mos kërcënohet për votën e lirë, por që gjithsecili të ndjehet i lirë ashtu si kundër ndodh në vendet europiane, të shkojë ditën e votimit, të jetë i lirë për të votuar pa guxuar kush, që as t'i bëj presion, as ta kërcënoj, as t'i bler votën. Meqense gjithçka ka ardhur më tepër se sa nga 90 ditë qëndres në çadrën e lirisë në bulevardin Dëshmor të Komit, te kjo marrëveshje e 2 liderëve pra të forcave kryesore politike të vendit, Rama nga një anë dhe Basha nga ana tjetër. Kryeredaktoria e emisionit ton, Konstanca Koçi, pra ka zgjedhur një insert, i lutem regjis, inserti 4, ku Meta shprehet nuk ka shans për Tomin e Gjerin. Inserti 4 të rikthehemi përsëri në studio. Nuk ka shans për Tomin e Gjerin. Edhe socialistët do votojnë për lësin, edhe demokratët do votojnë për lësin, si shpresa për demokraci dhe për qeveri transparente dhe përgjeshme. Si mund votojnë demokratët dhe socialistët për 2 njerëz, për 2 fëmijë të llastuar, që morën 2 parti gati dhe i shkatruan. Ka strukturat PD-s të përgades. Ka strukturat Parti Socialiste përgades. Jo, Tomi dhe Gjeri ishin një dështim i madh për popullin shqiptar dhe për demokracinë shqiptare. Tomi dhe Gjeri, thot Meta. Ma nuk më takon të flas për kryetarin e Lëvizjes Socialiste për të krip, se ndoshta pra i thot se ai paktën thot që edhe demokratët do votojnë Lëvizjen Socialiste për integrim, zoti Mano. Por me sa ti ai është sot në qeverisje me kryeministin Rama dhe nëse nuk i pëlqente vërtet kryeministi Rama, mund të ikte nga qeveria. Është kështu apo jo? Jo, në fakt nga ana tjetër edhe Partia Demokratike dhe gjatë ditëve të qëndrimit në çadër priste largimin e Ilir Metës për të bashkuar në çadër dhe për të rrëzuar qeverinë. Kjo është e vërtetë. Unë kam qenë pjesë e strukturave drejtuese Partisë Demokratike si kryetar me kryetar që kemi diskutuar dhe po ju them që në asnjë moment nuk kemi pasur dyshim që Ilir Meta mund të largohej nga qeveria, në asnjë moment. Në fakt zoti Mano, ka qenë një teatër zoti Tonin, ka qenë një teatër sepse këto 2 parti të cilat kanë bashkë qeverisur,
këto dy parti që janë përgjegjëse për situatën ekonomike në cilën po kalon vendi, që dukshin sikur çonin njerëzit e tyre për të ngacmuar apo për të sharë individ të veçantë, ka qenë teatr sepse kur vinte puna për të votuar në parlament, I kanë votuar të dy votonin bashkë. bashkë. Pra kanë votuar bashkë për koncesionet, kanë votuar bashkë për taksat e larta, kanë votuar bashkë për rritjen e çmimit të energjisë, kanë votuar bashkë për gjithçka të keqe që ka ndodhur në këto 4 vjet. Dhe njerëzit duhet ta dinë që ka qenë një teatr thjesht dhe vetëm për të larguar vëmendjen e njerëzve nga problemet e tyre ekonomike, nga problemet e tyre sociale dhe për të marrë me mediat, me komentatorët, me opinionistët, të cilët në 90% të rasteve kanë qenë pjesë e këtij teatri dhe çfarë ka prodhuar në fund. Njerëzit merreshin me këta individ, por haronin që kur vinin në shtëpi, të nesme përsëri nuk kishin punë, nuk kishin më shumë lek. Ai që kishte biznes të vogël, haronte që nuk kishte bërë më shumë xhiro, nëse këta bënin sikur zireshin apo jo. Pra ka qenë i gjithë teatr dhe unë dua të them me këtë që tha zoti Meta, që nëse nuk i pëlqente, ai mund të dilte, mund të dalë dhe sot nga qeveria. Por çfarë ndodh? Nga njëra anë bëri sikur shahen, nga njëra anë bëri sikur akuzon njëri tjetrin, nga ana tjetër qeverisin së bashku. Tani si ta kuptojmë këtë gjë? Unë besoj që qytetarët e kuptojnë. Ju e kuptoni, unë e kuptoj që para interesit të qeverisjes, para interesit vjedhjes të lekëve, para koncesioneve, para gjithçkaje që është dhënë këtyre dy partive, ata nuk mund të tërhiqeshin. Prandaj e them që ka qenë një teatr dhe mundësinë ka pasur zoti Meta për të treguar nëse këto që thotë sot do të ishin të vërteta, se këto nuk thuhen kur ti je në fushat, po këto thuhen kur je në qeverisje. Dhe ai mbani më çka ka thënë partia e zotit Meta. Ka thënë që ne nuk do futemi në zgjedhje pa opozitën. E mbani? Sigurisht. Është futur e para në zgjedhje pa opozitën. Ka thënë që presidenti duhet të takojë opozitën, se duhet të jetë konsensual. E morën vetë presidentin. Pra gjithçka që ka ndodhur, po e them edhe një herë, më vjen keq, po ka qenë një teatr i tyre për të skenuar gjërat dhe për të skenuar gjëra që thjesht populli të komentonte, ti e di shumë mirë që të nesërmen gazetat shkruanin, opinionistët merreshin me javë të tëra, çfarë tha njëri, çfarë tha tjetri, por në fund njerëzit vazhdonin të ishin të varfër, bizneset vazhdonin të mos kishin xhiro, ekonomia jon vazhdonte të rënojë. Për këtë arsye përgjegjësit kryesor janë të dy këto parti sigurisht dhe zoti Meta. Zoti Mano, edhe për të përfituar në kohë, pra atë kohë e cila është e planifikuar për secilin prej kandidatëve në emisionin Zgjedhje 2017 në televizionin Korça. Republika Re, plani për ekonomi të fortë, me pak fjalë. Çfarë kemi ne sot? Kemi një ekonomi të rënuar, kemi biznes të vogël i cili në masë të madhe, në masën më të madhe po braktis biznesin dhe po mbyll bizneset e veta. Kemi njerëz që kanë humbur shpresën dhe po largojnë jashtë vendit. Kemi aplikime të jashtëzakonshme për llogarin amerikan, ndërkohë që kemi 250.000 veta që kanë ikur në Gjermani, pra ka një dyndje masive të njerëzve sepse kanë humbur shpresën. Çfarë themi ne? Ne themi që e vetmja mënyrë për të rimëkëmbur ekonominë është ndihma që ne duhet t'i japim biznesit. Dhe programi i Partisë Demokratike në pjesën më të madhe të vet është drejtuar pikërisht në këtë aspekt. Çfarë do të bëjmë ne? Me pak fjalë, ne do të ulim taksat që janë jashtëzakonisht të larta, taksën progresive që ka vendosur kryeministri i sotshëm, do të vendosim një taksë të sheshtë 9%, po 9%. 9% taksë sheshtë, që është taksa më e ulët në Ballkan, ndoshta edhe nga më të ultat që ka qenë ndonjëherë. Ne do të ndihmojmë biznesin e vogël duke i hequr taksat dhe gjithçka që aty rëndon dhe duke vendosur, duke paguar biznesi vogël në bazë të vetë deklarimit taksa sa 1.5% e xhiros, por që në total ato bashkë me taksat bashkiake nuk do të kalojnë një masë të caktuar të taksave, do t'i vendoset biznesit të vogël një pull në bizneset e tyre në fillim të vitit, një pull dhe pas kësaj me vendosjen e pullës në biznes i dashur tonin, dhe kjo është një pikë shumë e rëndësishme që unë e kam masur në 10 takime që kam bërë me biznesin e vogël, për gjatë gjithë vitit nuk do të ketë tatimor të drejtën të shkojë të hyjë të kontrollojnë atë biznes. Pra kush do të shkeli nga tatimorët pragun e atij biznesi, ai jo vetëm që do të largohet nga puna, po do të kalojë edhe për ndjekje penale. Çfarë do të bëjë kjo? Ulja e TVSH-s do të ulet në masën 15% dhe po ju them që vetëm ulja e TVSH-s në masën 15% do të çlirojë 400 milionë euro, të cilat nuk do të jenë më në xhepat e pushtetarëve, por që do t'i lejojnë tregut, pra do të jenë 400 milionë euro që do të qarkullojnë menjëherë në treg, dhe sigurisht që ne mendojmë që ulja e taksave, ndihma ndaj biznesit të vogël, ulja e TVSH-s do të bëjë të mundur rifillimin e lëvizjes të biznesit të vogël dhe të biznesit të madh, dhe kjo çfarë do të çojë në fundit në momentin që, sepse ekonomia është si një zinxhir,
kur fillon të ketë qarkullim leku, sepse sot çfarë ndodh? Sot s'ka lek në treg, nuk qarkullon lek në treg. Për këtë arsye, për arsye të taksave të larta, mungesën e lekut në treg, për mungesën e xhiros që kanë bizneset e vogla, ato falimentojnë bizneset, ikën dhe njerëzit nga puna, sepse një biznes i cili del me humbje nuk mund mbaj njerëz në punë. Ne çfarë do bëjmë? Do bëjmë totalisht të kundërtën. Do ndihmojmë bizneset, do t'i ulim taksat, do t'i subvencionojmë për të marrë njerëz në punë, pra do t'u japin mbështetje për të marrë njerëz në punë, dhe kjo çfarë do të bëj? Do rifillojë ekonomia të lëviz, kjo kuptohet do dhe kone vetë, do të rifillojë ekonomia të lëviz dhe do të fillojë punësimi të jetë ashtu sikur ka qenë më parë në biznesin e vogël kryesisht, por ne besojmë që vendimi që do të bëhet taksave për biznesin e madh dhe ata do të fillojnë të punësojnë më shumë njerëz. Kjo do të jetë me pak fjalë mënyra dhe zinxhiri i lëvizjes të ekonomisë për bizneset. Por nga ana tjetër, ne mendojmë që prodhimi vendas, i cili është shkatruar në këto 4 vjet, i cili ka arritur pikat më të ulta për arsye të papërgjegjshmërisë të qeverisë, e cila ka hapur doganat si asnjëherë tjetër, duke konkuruar për prodhim bujqësor, pra për fermerët, po flas, pra duke konkuruar në mënyrë të pandeshme ata që sjellin produktet nga jashtë me produktet tona, dhe në mënyrë pandeshme sepse nga jashtë subvencionohen fermerët dhe çmimi i kostos së tyre, i prodhimit të tyre del më i ulët, sesa këtu tek ne ku nuk subvencionohen fermerët dhe çmimi i kilogramit, pra i kostos është më i lartë. Tani ti nuk mundet të shkosh në një lojë futbolli kur dikush të lozi me 11 veta dhe dikush lozi me 7 veta dhe të pretendosh që të jenë barabartë. Pra ne mendojmë që duhet të subvencionojmë direkt fermerët, ndryshe nga ç'është sot, që subvencionojnë vetëm 2 individ dhe këta vetëm ata që janë pranë qeverisë. Ne do të subvencionojmë fermerët kokë për kokë, do të jepen 100 milion euro çdo vit, i nderuar Tonin, për subvencionin e fermerëve, dhe do të jepen 50 milion euro në vit ndihmë për fermerët për hyrjen në parcelat e tyre, pra për rrugët që do të çojnë në parcelat e tyre, për sistemin ujitës, për sistemi kullues dhe pra të vaditës. Dhe në total këto bëjnë 600 milion euro. Pyetja më e thjeshtë që del nga qytetarët është kjo, po mirë, ju nga të t'i gjeni këto 600 milion euro kur taksat ulen dhe kur ju nuk e keni këtë mundësi, pra nga të gjeni mundësia financiare. Ne dashur Tonin, në momentin e parë që do të vim, do të anullojmë 600 milion euro të koncesioneve që kryeministri Soçëm i ka dhënë vetëm 4 personave, pra koncesionet në shëndetësi. Po është e lehtë për të anulluar. Sigurisht, ne do të gjejmë. Se të njëjtën gjë para se të vinë në pushtet në vitin 2019 edhe vetë kryeministri aktual Edi Rama, por nuk ka anulluar asnjë koncesion. A do jetë lehtë pastaj tani unë nuk do të them koston që vjen nga arbitrazhi. Çfarë tha kryeministri Rama se po të marrim kryeministri Rama. Se mund të themi jemi gati, por a do ta realizojmë dot? Kryeministri Rama ka thënë dhe për 300.000 vende pune, ka thënë dhe për shëndetësi falas. Jo, nëse ishim të koncesion. Ka thënë për legalizim e falas, ka thënë që do të ulte çmimi i energjisë, bile ndoshta e para pak ditësh ju tha njerëzve që ka mulur, sepse se dini ju ka mulur çmimin e energjisë, ndërkohë që njerëzit kanë faturat e 2017 dhe 2013 që i bën konsumatorëve. Për 75% të qytetarëve është rritur energjia, por nuk do të merrem me këtë se pjesë e debatit. Dua të them që ne do të bëjmë gjithçka dhe janë marrë masat, projektligjet janë gati për të votuar, për të anulluar të gjitha koncesionet të cilat shkojnë në 4 persona dhe për t'u rikthyer. Pyetja ime është, a do të jetë lehtë zoti Mano, sepse ndaj thash, të njëjtën gjë thatë. Unë besoj që në momentin që ka një vullnet të qartë politik dhe në vullnet që do të ketë dhe një marrëveshje midis palëve politike për të rikthyer vëmendjen tek qytetarët, për të rikthyer vëmendjen kontrata zoti Mano nuk është e lehtë për të prishur kontrata. Sigurisht që ka kontrata të cilat ne gjykojmë që janë abuzive. Ka kontrata, mund të marrë kontratë në check-up. Nuk janë forcat politike që e vendosin, janë apo janë abuzive. Mund të marrim kontraktën e check-upit dhe ju dini çfarë ka ndodhur me check-upin. Njerëz që shkojnë të imponohen për të bërë analizat dhe ka dhe raste që dalin gratë, emri pra që figuron në shizonjës me prostat. Pra mos bëjmë gjëra qesharake. Check-upi ka qenë një dështim total i kësaj qeverie, koncesionet në shëndetësi ka qenë një dështim total i kësaj qeverie, sepse ju jeni vetë, nuk mundet do që një firmë, një punësuar në Itali, me një të punësuar të marrin 110 milion euro koncesion. Nuk ka asnjë shans, nuk ka asnjë mundësi që ndodhi këto, dhe s'dua të merrem me ato sepse unë fash edhe një herë, pra ju e konstatoni, ne gjykojmë që lekët që do të mblidhen nga taksat e shqiptarëve dhe ne gjykojmë se mblidhen më shumë lekë në qoftë se ti vendos taksa të ulta, sepse biznesi i vogël, po dhe biznesi i madh është më i prirur ti paguajë ato taksa dhe të çlirohet nga taksidarët, nga tatimorët, nga gjithë ata që shkojnë dhe vit pas viti, muaj pas muaj, marrin dhe lekë të tjera, sepse këto janë taksa të fshehta i nderuar Tonin. Pra, këto të gjitha shkojnë në dëm të prodhimit. Pra, ne mendojmë që ata do të paguajnë më shumë lekë dhe do të jetë më lirë ekonomia, do të jetë më e qetë, i mi qetë biznesi për të punuar, në qoftë se ne vendosim taksën e shtesë
9% se sa që sot. Kjo do të shliroj miliona euro të cilat ne mendojmë do të drejtojnë qytetarëve, kryesisht fermerëve, për cilët ne kemi premtuar 100 milion euro subvencion në vit, pra 400 milion euro do t'jepen në 4 vjetë subvencion i drejt për drejt, se kjo është shumë e rëndësishme, pra do t'jepet fermer më fermer, shtëpi më shtëpi, jo si që është sot. Dhe e dyta, për rajonin e Korçës, me qenë se po flasim, kemi premtuar që brenda muajit tetor do të dëmshpërblehen të gjithë ata fermerë të cilët u dëmtuan nga breshri si vjeçëm, pra nga kushtet e motit, janë 3200 hektar, nga Dvorani, në Voskop, në Devol, të cilët... Jo, unë jam... Jo, më falë, e kështë fjallë për... Ju më pyetët për programin dhe unë po flasë pikat programit. Nuk është fushat, sepse... E ti pse s'është fushat. Se më kanë thënë këta fermerët, mbrëmi që në Dvoran, dhe më thanë që shiko, tha dikush, këto i thonë ju, po këta i thonë dhe të tjerët. Po pra, këtë dhe shë thëmë dhe unë. Problemi është ka një gjë i ka thënë edhe ish zëvendës kryeministri, tje të një gjë i ka thënë ministri i bujqësisë, po që dhe është ndryshimi? Ndryshimi është ky që njerëzit që janë në pushtet, i kanë parate, kanë qeverinë dhe shkojnë marrin lekë t'u japin. Opozita premton atë që s'po bën qeveria ta bëj kur vjen pushtet. Pra ndryshimi është i tillë. Pra ju po kërkoni votën? Zoti Panariti që shkon dhe ka shkuar, ju ka marrë shënime, ka thënë me radhë që është kandidati mos gaboj lësisë. E ka mundësi sepse është në pushtet, merri lekët dhe shkoj jepo. Pra në momentin që do të dësh problemi se ky është shteti për qytetarët, këtë kërkojnë fermerët. Ti shkoj jepu lekët. Tani ai thotë që shiko, të fitojmë ne pa jep lekët. Po pse të fitosh ti në pushtet? Ky është ndryshimi nga ne. Pra ne nuk jemi në pushtet që t'japim sot lekët fermerëve. Ministrat teknik i kanë ndaluar këto lloj gjërash, qoftë edhe për të dëmshpërblyer. Me sa duket. Jo, ministrat teknik jo. E para nuk ka pasur asnjë plan. Ministrat teknik kanë erdhur tani, por dëmi ka ndodhur edhe 2 muaj të shkuar edhe po them. Derisa janë verifikuar. Një ministër sa janë verifikuar dëmët. Tani aty janë verifikuar, po më kanë thënë që janë marrë emrat, janë marrë shënimet, paskush ka shkuar. Askush nuk ka shkuar në parcelë të masi se sa do t'japi gjithë secili. Tani si do japësh ti dëmshpërblim kur nuk di sa do t'japësh Tonini, sa do t'japësh Andrea. Pa dashur që bëj avokatin e djallit, të paktën unë si gazetar, por edhe kolegët e mi kanë qenë në parcela së bashku me ministrin Panariti, me ish zëvendës kryeministrin, me zotin Niko Peleshi, të cilët realisht është kështu siç thoni ju. Ju kanë premtuar për dëmshpërblimin e dëmit, por përpara se të vinin deri këtu, i kanë siguruar për ngritjen e grupeve të kontrollit për të vërtetuar ose më saktë për të verifikuar edhe vetë dëmet. Nëse ju thoni rikthimi besimit në politikat ekonomike në një prej pikave të programit tuaj. Diçka më shumë zotim? Kjo që më thash. Pra taksa të ulta, ekonomi më e sigurt, një klim për biznesin, një ndjeshmëri më e madhe ndaj biznesit. Diku thoni platforma të përbashkëta zhvillimi. Po patjetër. Gjithçka që ne po flasim për fermerët ka erdhur si rezultati një konsultimi që ka erdhur nga vetë fermerët, nga grupet ndryshme të interesit, dhe ne jemi të gatshëm të bashkëpunojmë me ta për çdo lloj projekti apo çdo lloj programi i cili thash edhe një herë do të përfshi qytetarët në qendër të vendimarrjes. Nëse doni të zgjatim pak dhe për përfshirjen e qytetarëve, sepse është me shumë interes. Sigurisht. Republika e Re që ne po themi, marrëveshja e arritur në 18 maj, e cila do të vazhdojë efektin e vet në bazë të marrëveshjes dhe në muajin tetor, kur do të krijohet kushtetuta e re, një kushtetutë e re në të cilën presidenti nuk do të jetë më pjesë e pazareve politike të 71 personave në parlament, po do t'i rikthehet popullit. Pra presidenti me kushtetutën e re do t'i rikthehet popullit, do të zgjidhet nga populli. Deputetët është parashikuar që gjithë deputetët që do të kandidojnë të paktën Partinë Demokratike, po besoj që kjo do të jetë vullnet dhe i Partisë Socialiste për sa kohë është firmosur marrëveshje. Po sigurisht, derisa është firmosur marrëveshja. Zoti Mano, kemi marrëveshje të firmosur? Do të jenë deputetët të cilët Zoti Mano, ja ta mbaroj edhe pastaj unë jam i gatshëm të lutem çdo lloj përgjigj nga drejt për drejt. Kemi marrëveshje të firmosur mes Bashkës dhe Ramës? Po sigurisht ka një marrëveshje të firmosur për 18 maj, sepse a mund të përshëndet cetën pikat e kësaj marrëveshje? Pikat kryesore. Ka informacion sa çka nga media, po pikë e kësaj marrëveshje është që në muajin po them i bindur që keni më shumë. Krahas zgjedhjeve të cilat do të ndryshonin duke vendosur qeverinë teknike, ajo që është kërkuar, por nuk është arritur qeveria teknike pa Ramën kryeministër, por kemi qeveri teknike me Ramën kryeministër dhe me 7 ministra teknik dhe me 6 apo 7 drejtorë të rëndësishëm teknik, të cilët po e kryejnë në mënyrë perfekte punën e tyre në këtë fushat për të ndaluar thjesht vetëm pra zi tjetër as për termin as për gjëra të tjera, po vetëm presionin ndaj administratës, duke bërë thirrje administratës që të ri larg fushatës, pra duke bërë thirrje individëve të cilët janë administratë dhe kanë një status të në pozitë civil për qëndruar larg administratës. Ja ta mbaroj. Po të lutem, unë po të kuptoj, por janë nuk e tham Republikën e Re dhe më duket se si interesuar për Republikën e Re. Unë jam shumë interesuar për Republikën e Re, por jam shumë interesuar me të pyet.
Ato qeverisin së bashku, Partia Demokratike dhe Partia Socialiste në bazë kësaj marrëveshje? Jo, ne shkojmë, jo, ne jemi në marrëveshje sepse duhet të sqarojmë njerëzve. Ka një marrëveshje të firmosur nga të dy liderat politik. Po ta them për çfarë? Kushtetuta një. Për kushtetutën e re, për një kod të ri zgjedhor, për një kod të ri penal ligjesh, pra një kod i tërësi ligjesh, të cilat kanë të bëjnë me miratimin në mënyrë të përbashkët nga Partia Demokratike dhe Partia Socialiste në parlament në muajin tetor, mos gaboj, për të krijuar këtë kushtetutë të re, për të hequr këtë kod zgjedhor që kemi sot, do mendoj që do të jetë më ndershme që secila nga partitë të shkojnë të garojnë të vetme, pra pa përdorur hilen e koalicioneve kur njëra parti që është në koalicion merr dhe gjithë votat e partive tjera dhe bie që partitë e vogla ose partitë me më pak elektorat të mos ndjehen fare. Atje do të ketë një kod i cili gjitha partitë do të shkojnë të garojnë më vete dhe në bazë të do të ketë, kuptohet, dhe një përqindje proporcionale, mos gaboj, në rang vendi, dhe në bazë të kësaj përqindje, gjithsecila nga partitë që merr votat dhe që ka mbështetjen në elektorat, do të ketë përfaqësimin në parlament. Pra kjo është, po një diçka tjetër që do të thoja është që do të mbaroj më çështja e listave, pra nuk do të ketë lista të bëra nga kryetarët e partive për të vendosur deputetët, por kandidatët për deputet do të shkojnë të votojnë një në popull para se të jenë pjesë e listës së Partisë Demokratike. Kjo do jetë për dy forcat politike kryesore apo për Partinë Demokratike? Unë besoj që kjo është një nismë marrëveshjes, thash mos është edhe kjo pjesë e marrëveshjes. Besoj që kjo është një nismë demokratike që s'ka asnjë arsye që dhe Partia Socialiste pse mos e përqafoj. Megjithatë kjo është vendimarrja e kryetarit të Partisë Socialiste, unë po flas për atë që na takon ne dhe çfarë do të bëjmë ne. Pra deputetët e Partisë Demokratike nuk do të zgjidhen më me listë, do të jenë individët që do të hidhen për votim në popull. Populli do t'i votojë dhe në bazë të atij votimi dhe në bazë të vendimarrjes të kryetarit, do të jetë ai që do të përcaktojë se cilët individ do të jenë ata që do të përfaqësojnë njerëzit në parlament. Nga ana tjetër, kryetari i bashkisë, kandidat për kryetar bashkie do ndjekin të njëjtën formulë, pra do të hidhen emrat në votim, do të bëhet votim siç bëhet në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Për presidentët. Pak a shumë për presidentët. Pra modeli që ne po marrim është modeli Trump, është modeli i Shtetit Bashkuara të Amerikës dhe ne besojmë që ky model është modeli më pse qesh, është modeli më i suksesshëm. Qesha për faktin se bënë modeli Trump. Dhe besoj që është modeli më demokratik që ekziston sot, sepse ne mendojmë që nëse ne realisht duam që t'i japim forcën qytetarëve, pra jo me fjalë, po t'a japim me vepra realisht, duhet t'i lëmë ata që të vendosin. Dhe ç'është më kryesorja? Krahas sistemit të ri zgjedhor, krahas kodit të ri penal dhe gjithçka tjetër që do ndryshoj, reforma në drejtësi, e cila do të eci dhe do të ndryshoj totalisht në bazë të kësaj marrëveshje, do të ketë dhe një diçka e cila është shumë interesante. Cila është? Do të ketë mundësi që deputeti të shkarkohet në mes të mandatit, nëse ai premtimet që jep elektoratit të vet, premtimet që jep ai nuk i mbat. Do ketë të drejtë elektorati që ka votuar, sepse për sa kohë votohet nga elektorati për t'u zgjedhur fillimisht, po flasë, brenda partisë, ka të drejtë që ai ta shkarkojë në mes të mandatit. Këtë gjë do të ketë nëpërmjet mënyrave të ndryshme që janë sot në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe kryeministri, pra nëse një kryeministër nuk i mban premtimet e veta, nuk ka sepse populli të presi 4 vjet për ta shkarkuar, po ka mekanizma që mund të shkarkohet në mes të mandatit dhe njëjta gjë me kryetarin e bashkisë. Çfarë do të bëjë kjo tonë? Kjo do të bëjë që të mos kemi më deputet që vinë këtu kërkojnë vota, jetojnë në Tiranë dhe vinë kërkojnë vota në Korce dhe pastaj për 4 vjet nuk duken më në Korce. Atë për çfarë tituam këta deputet? Se unë besoj që deputetët zgjidhen në një rajon ku për të qenë më afër qytetarëve, për të shkuar qytetarët, për të takuar deputetët, për të qarë radhët e tyre, për të diskutuar, dhe besoj që kjo do të jap fund shkëputjes që deputetët sot kanë me elektoratin. Sepse ai nuk do të guxojë më që për një hall apo një shqetësim që ka elektorati të mos shkojë të kontaktojë, nuk do të guxojë më që ata të pastërret që janë në Korçë të mos shkojë të kontaktojë dhe të lobojnë në parlament për këta të pastërret. Nuk do të guxojë më atyre që u shpreh ndihma ekonomike apo kempet dhe jetojnë në kushte të jashtëzakonshme, sepse sigurisht mund të ndërpritet mandatin në mes. Kjo do të bëj atë që unë do të them që deputeti do të jetë më i lidhur me zonën, qytetarët do ta shohin më shpesh deputetin dhe sigurisht që ai do të bëjë maksimumin për të zgjidhur problemet që ka zona. Kjo është Republika e Re në terma të thjeshtë. Sa filluam të flasim për Republikën e Re, shtuat bisedës dhe në gjysmë marshit. Kjo erdhi sepse jeni shumë optimist. Republika e Re është një lloj besimi që ne kemi dhe një lloj shprese për diçka ndryshe tonin, për të shkëputur njëherë mirë nga kjo dhe është shumë e rëndësishme që Republika e Re të ecë në rrugën e vet, unë jam i bindur shumë që do të eci dhe si pjesë e kësaj marrëveshje që ju e përmendët në datën 18 maj. Është shumë e rëndësishme sepse ne në këtë vend duhet të kuptojmë që ka ardhur koha për marrëveshje të mëdha,
për bashkime të mëdha, të cilat do të çojnë në një lloj qetësimi politik, do të çojnë në një lloj qeverisje më pranë qytetarëve dhe jo thjesht në shere politike dhe në sharje politike, apo si ato që dëgjuam pak më parë në televizion, që për mua është një mungesë etike, sepse s'mund të etiketohen dy persona që janë liderat të partive në atë formë, po gjithsesi kjo i mbetet zotërisë në fjalë. Pra duhet që të kuptojmë që ky vend ka nevojë për një paqe sociale dhe ajo që ne po shohim sot në fushatin, nderuar Tonin, prandaj e nisa pak më parë që është një fushatë e qetë. Keni vënë re çfarë është bërë në fushatat e tjera. E keni parë qytetin si ka qenë. Teti ngarkuar me banderola, teti ngarkuar me zyra elektorale të mëdha, teti ngarkuar me postera, një lloj mbytjeje që qytetarët nuk ja kishin për borxh politikanëve që ta bënin. Dhe mendoj që kjo lloj politike, kjo lloj marrëveshje ka sjell qetësinë në elektorat dhe ne do duam dhe do të shkojmë drejt asaj që të arrijmë të bëhemi një vend europian, sepse kur ne duam të shkojmë në Europë, do të themi që dhe zgjedhjet duhet të bëjmë si në Europë, dhe ju dini në vendet europiane askush nuk interesohet kur ka zgjedhje, askush nuk e ndot qytetin kur ka zgjedhje, po shkojnë gjithë që askujt nuk i bëhet presion kur ka zgjedhje, askujt, pale pastaj të mendohet për të blerë votën e dikujt. Dhe ne do synojmë, Republika e Re do të synojë që të lerë pas Republikën e Vjetër, t'i lëm pas këta njerëz që kanë trajtuar elektoratin thjesht për të marrë vota dhe për të trajtuar qytetarët ashtu si kundër ata e kanë, ashtu si kundër ata e meritojnë. Zoti Mano, unë të kuptova drejt i bindur që ashtu si që të kuptova unë kanë kuptuar edhe teleshikuesit e qarkut të Korçës, edhe sepse për fatin e mirë sinjali i televizionit Korça hyn në pjesën më të madhe të qarkut, është një investim i realizuar nga drejtoria e këtij televizionit, të mësfundit ka synimin për të shkuar në çdo familje të qarkut të Korçës me sinjalin e këtij televizionit. Pra, në qoftë se ashtu unë jam i bindur që të kanë kuptuar shumë drejt që pas zgjedhjeve të qershorit, pra të datës 25, Partia Demokratike dhe Partia Socialiste qeverisin së bashku. Edhe për të nuk e thash. E le për të kuptuar. Ja, Tonin. Shiko, të lutem. Të lutem shumë mos spekulojmë ato Jo, nuk po spekuloj, por kërkojnë bashkëpunime të mëdha, kërkojnë ka një marrëveshje politike, është ndryshe marrëveshja dhe është tjetër koalicioni. A qartë, po. Pra dy gjëra për të shkuar këtu në çështë kuptova drejt. Ne kërkojmë votën e qytetarëve në Shqipëri, po dhe në Korçë për të qeverisur të vetën. Pra ne kërkojmë të marrim, ne kërkojmë të marrim njëjtën gjë kërkon edhe Meta, ne kërkojmë të marrim 71 mandate. Po njëjtën gjë kërkon edhe Rama. Pra ne kërkojmë që populli të na besojë si forcë qeverisë me këtë program të thjeshtë që ju keni në dorë dhe me Republikën e Re, e cila në një mënyrë ose në një tjetër duhet të vijë dhe do të jetë realitet. Por sigurisht që ne nuk mundet që të heqim mundësinë e koalicioneve që do të zhvillojnë nesër, sepse në qoftë se ne jemi parti e cila marrim një numër të caktuar mandatesh pa kapur 71-shin, sigurisht që për të qenë në qeveri do të duhen koalicione. Nuk mund të flas sot për koalicione, sepse ne sot po shkojmë për 71-shin më vetëm, por kjo do të jetë pjesë e diskutimit që do dalin më pas. Por thash edhe një herë, personalisht mendoj që ne meritojmë, Lulzim Basha e meriton që të jetë kryeministër i Republikës së Re me 71 mandate. Por kjo varet nga populli, sepse ne nuk mund të gjykojmë sot verdiktin e popullit. Ai vendos se sa mandate na jep, ai vendos se kush do të jetë kryeministri i ardhshëm, ai vendos se cila forcë do të jetë qeverisë për nesër. Pra kjo nuk ka lidhje me asnjë koalicion dhe asnjë lloj bashkëqeverisje që unë thash me Partinë Socialiste. Zoti Mano, her pas here nga regjia më bëjnë me dije se kemi kaluar kohën dhe po më kërkojnë për ta mbyllur këtë bisedën. Por në fakt nëse ne bëjmë bashkë, të tregoj që biseda ka ecur mirë. Sigurisht. Nëse ne bëjmë bashkë një marrëveshje e cila, sepse unë në mënyrë absolute këtë flet palosje që e ka marrë në zyrat, pra në zyrën e shtypit të Partisë Demokratike, janë edhe disa pyetje. Marrëveshja është kjo. Unë po të pyes edhe ju, nëse mund të më përgjigjeni në shkurt, përfitojmë edhe kohë dhe nuk kemi më sinjale nga regjia që duhet të ndërpresim këtu bisedën. Energji dhe ujë falas për familjet e nevojë, thoni ju. Po. Si mund të arrihet? Familjet e nevojë, familjet që janë me ndihmë ekonomike dhe familjet që nuk kanë as si të ardhur, nuk kanë mundësi të paguajnë energjinë dhe ujin dhe shteti do të detyrohet, ashtu sikur është dhe në plot vendet e Europës, pra është detyrimi i shtetit për t'u siguruar atyre ujë falas dhe pagesën e energjisë deri në 300 kW do ta paguajë shteti. Pra të gjitha këto familje nuk do të paguajnë energji
deri në 300 kW. Falje e detyrimeve të papaguara të energjisë dhe ujit për familjet në nevojë, shkoni diku më tepër. Po, do të ketë një falje sepse pamundësia tyre ekonomike, pra në njerëz që janë pa punë, në njerëz që nuk kanë as të ardhur, si munden ata të përballojnë dot edhe detyrimet që kanë pasur më parë, megjithëse sot ajo vlen për ato familje që është ndërprer uja dhe energjia. Pra një njeri që s'ka punë, unë po citoj ato çfarë ju keni këtu. Si mund të kërkosh që të shlyej? Do të ketë një fash mbrojtëse dhe do të ketë një nismë të marrë për t'u falur këtyre familjeve, po dhe politika tjera punësimi për to, po për t'u falur këtyre familjeve fillimisht detyrimet e prapambetura. Drejt falas për fëmijët në shkollë, thoni? Po, sistemi arsimor sipas Republikës së Re do të ndryshojë, nuk do të jetë ora 8-12, po do të jetë ora 8-4, ku 8-12 do të jetë sistemi normal që është sot, 12-1 do të ketë një drek falas për fëmijët dhe 1-4 do të shtohen mësuesit, pra do të ketë për të gjithë sistemin arsimor nga fillorja deri në shkollën e mesme. Do të shtohen dhe numri mësuesve që do të punësohen dhe sigurisht që kjo është një formë kolegji, ashtu si kundër sot tonin është dhe në vendet europiane është e njëjta formë, sepse ne mendojmë që fëmijët është më mirë të shpenzojnë më shumë kohë në shkollë dhe është më mirë të shpenzojnë për të bërë detyrat, për aktivitetet e tyre, për çdo lloj nisme që ata marrin bashkë me fëmijët e tyre, me shokët e tyre, gjatë kohës që prindit janë në punë dhe kur prindit dalin nga puna që normalisht është ora 4 po themi, ata kanë mundësi që fëmijët e tyre t'i gjejnë dhe me detyra të bëra dhe me aktivitete të bëra dhe duke qenë më social. Dhe besoj që është më mirë kjo se sa të rinin vetë në shpinën e tyre apo ndoshta të rinin dhe në rrugë jashtë, sepse prindët e tyre janë në punë. Pension 250.000 lekë të vjetra, u shpreha kështu me të vjetra, sepse 250.000 lekë të vjetra do të jetë pensioni për të gjithë kategorinë e në Republikën e Re për gjithë pensionistët në fshat dhe në qytet pasi dallim. Pra Republika e Re ju ofron pensionistëve sot pensionin brenda 4 viteve. Pensioni 200 premtim fushate zoti Mano elektoral I programit Partisë Demokratike. Po pra, elektoral, do të thënë, është programi Partisë Demokratike. A është e mundur? Po sigurisht. Po si, 250.000 lekë. Po thash pra, kur kontributet që 200 do të ketë subvencionim nga shteti. Po. Ajo zgjedhje kontribut do të zgjedhet nga shteti. Unë po them që pensionistët flas raporti I kontributit në pensionin pastaj. Kjo do të jetë subvencioni që do të jetë nga shteti, por po them edhe një herë, pensionistët në Republikën e Re. Të gjithë pensionistët në Republikën e Re që ju pëlqen kaq shumë, pra kudo në qytetin e fshat sepse nuk ka. Sepse edhe mund po mbin vitet e pensionit zoti Mano. Nuk ka pse të ketë, unë uroj që ju të mos ngeleni thjesht për pensionin se ju jeni aft për shumë vite për të bërë dhe biznese dhe puna të tjera. Kam edhe disa vite për të dalë pension, po. Jeni I bindur që nuk do arrini vetëm pension, por ata që janë në pension dhe unë gjatë këtij muaji kam takuar me qindra dhe mijëra njerëz të cilët kanë pensionin në fshat 60, 70 apo 80.000 lekë, apo në qytet me 120 apo 130.000 lekë. Zoti Mano në 27 vjet. Dhe meqense e thatë, unë jam këtu se nuk ta thash pak më parë, por meqense e përmendët, jam këtu për të kërkuar dhe ndjes për qeverisjen tonë të viteve 2009-2013, sepse Partia Demokratike në këtë qeverisje, jo vetëm për fajin e vet, nuk ka mundur që të bëjë realitet ato premtime që ka marrë në vitin 2009 dhe për këtë arsye ne dolëm në opozit dhe ju kërkojnë ndjes qytetarëve korçar për qeverisjen e viteve 2009-2013. Por kjo u mbyll, ne u ndëshkuam, ne dolëm në opozit, sot pas 4 viteve kemi të gjithë të drejtën e Zotit për të shkuar me një program të ri, me njerëz të ri, me njerëz të cilët kanë ambicie për të bërë diçka të re, me Republikën e Re, që juve pëlqen kaq shumë, për ta çuar pensionin. Që mua pëlqen kaq shumë zoti. Sepse pashë u bë dhe ju shumë entuziast në momentin kur ne fola për pensionin, unë mendova vitet e mira. Pra në momentin që Republika e Re do të bëhet realitet, pensionistët do të kenë pension 250.000 lekë në muaj. Në qoftë se më pyetur du fort Shqipërinë. Atjetër. E të lutem, sigur po ma shkel pak marrëveshjen sepse kam edhe disa pyetje. Jo jam I gatshëm këtu për të vazhduar. Kërkesa ime ishte me të bëni vetëm për pensionistë këto përgjigje dhe rritje e ndihmës ekonomike thoni. Do të rikthehet ndihma ekonomike, do të dyfishohet minimumi, do të dyfishohet ndihma ekonomike. Sot, po dhe do të rilidhet për plot familje që sot janë ndërprer për arsye të ndryshme, do të ketë skema më fleksibile për ndihmën ekonomike për ato familje që do të marrin ndihmën ekonomike, pra do të dyfishohet dhe do të rilidhet për atyre familje që është prerë ndihma ekonomike. Dhe e fundit, rivendosje e kempit. Si ta kuptojte? Ajo që ne kemi asur gjatë fushatës dhe gjatë gjithë konsultimeve vitit shkuar ka qenë me mira familje në Shqipëri, po dhe në Korçë, që kanë nevojë për kemp. Unë kam qenë prezent, dje kam qenë në Bashkë, për shembull, I nderuar zoti Tonin, ka qenë situata e një njeriu I cili nuk lëviz nga krevati, nuk komunikon, nuk lëviz, merr ushqimin me serum, e merr vetëm nga zora, nuk ka mundësi të hajë dhe I shpreh kempi. Është e tmerrshme, pra njeri që nuk ka asnjë lloj mundësie, njeri I cili kërkon një lloj mbështetje, nuk arrin dot të marrë kemp. Pra raste të tilla, po dhe plot raste të tjera që kanë në Korçë, kanë parë fëmijë që kanë probleme, kanë parë njerëz që nuk janë të aftë të punojnë
punojnë. Dje kam qenë përsëri në familje, kam qenë dhe në Gjënomadh, kam qenë dhe diku në një familje tjetër në tren në Mosgaboj të Devollit, dhe kam parë raste të tilla ku njerëz që janë të pamundur për të punuar apo për të ofruar diçka dhe ka nevojë për një kemp, ju shpreh kempi për arsye nga më të ndryshmet. Ne, duke pretenduar që do të jemi shtet më social, duke pretenduar që do të jemi shtet që do të kujdesim më shumë për shtresat në nevojë, do t'ju rilidhim kempet, sepse në fundit kempi nuk është një zgjidhje për ta, por është një ndihmë ekonomike dhe është një nevojë për të jetuar. Ata kërkojnë vetëm të jetojnë dhe ne nuk mund të bëhemi kaq cinik sa njerëzit që cilë nuk kanë mundësi të punojnë apo nuk kanë mundësi të kenë të ardhur të tjera, t'ju presim dhe kempin që është vetëm mundësia e ardhur e tyre. Uroj të mos penalizohem nga redaksia edhe për shkak të kalimit të orës së programit. Unë do ta falenderoj redaksinë dhe televizionin Korça, besoj që është një televizion i shkëlqyer dhe janë aq fleksibël sa për të kuptuar që ndoshta në momente fushate dhe ne mund ta tekalojmë atë limitin e caktuar, por besoj në mirë kuptimin e tyre. Në fakt edhe për mua ishte shumë kënaqësi që biseduam së bashku. Faleminderit. Por përpara se të ndam, me lejo të bëj një pyetje, të cilin unë ja kam bërë edhe kandidatëve të tjerë, të cilët kanë qenë të pranishëm këtu. Në Korçë ka 11 mandate deputetësh. Pra një më pak se në zgjedhjet parlamentare të vitit 2013. Të lutem, në bazë të forcave politike, mund të ndash këto mandate? Si mendon Andrea Mano se mund të shkojnë këto mandate në forcat politike? Unë nuk e di si shkojnë mandatet për forcat tjera politike dhe nuk është etike të flas për forcat tjera politike, por ne synojmë që të marrim 6 mandate në qarkun e Korçës. Ky është objektivi jon, por se sa do të marrim forcat tjera politike, këtë nuk mund ta them sepse thash nuk është etike. Por synimi jon është që ne të kapim 6 mandate në qarkun e Korçës. Me pak fjalë, pse duhet të votoj Partinë Demokratike? Sepse ka një program i cili do ta nxjerrë ekonominë nga kolapsi që është sot, sepse ka një politikë më afër shtresave sociale, më afër biznesit, më afër pensionistëve, më afër, sepse ne nuk folëm për administratë, nuk folëm për mësuesit, të cilëve do t'ju dyfishohet rroga në Republikën e Re. Pra është një politikë më afër qytetarëve dhe është një shpresë e re. Duhet votojmë për Republikën e Re në fundit, e cila do të jetë një shpresë për çdo familje korçare. Zoti Mano, faleminderit që ishit në zgjedhjet 2017 në televizionin Korça, ishte kënaqësi që ishim së bashku. Faleminderit dhe ju tonin për ftesën. Faleminderit. Këtu pra kemi përfunduar edhe për sonte emisionin Zgjedhjet 2017. Ishim me kryetarin e degës së Partisë Demokratike të Korçës, më falni, dhe njëherëzi i pesti në listën e kandidatëve për deputet të qarkut të Korçës. Nga unë, Tonin Froku, natën e mirë. Korça nuk është vetëm bulevardi nga Banga deri te Pasuria. Jemi të vendosur për të dhënë bujqësisë ato që nuk ja dhanë Rilimit. Dashuria për Korçën është shumë më fortë se çdo motiv tjetër.